Roni, i cili ishte kryetari në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, zotin Kristal Shkume, në rolin e ekspertit të kuadrit ligjor përse për këtë reformë zgjedhore. Zoti Kume, si ka qenë kjo pjesë e parë e tryezës së thirrur nga OSBE? Atë, kjo tryezë është thirrur për të trajtuar problemin që kanë të bëjnë me financimin e fushatave dhe në të synohet që jo vetëm të bëhen bashkë së pari, të bëhen bashkë të gjithë aktorët që duhet të përfshihen në realizimin e një reforme zgjedhore, që do të thotë partitë parlamentare, majoranca dhe opozita bashkuar jashtë parlamentare, dhe ne tashmë i kemi në tavolin ekspertët, të bëjmë bashkë, jo fizikisht, por të bëjmë bashkë, dhe kjo ishte edhe kërkesa që unë shtrova tavolinës, të bëjmë bashkë duke prezantuar mendimet dhe idetë e tyre, çfarë ata dhe si ata mendojnë se duhet bërë rregullimet në ligjin zgjedhor të Republikës së Shqipërisë për të bërë sa më mirë të mundshëm monitorimin, observimin dhe auditimin e financave për të rritur transparencën dhe për të zvogluar hapësirat e keq përdorimit të parave të pista në proceset zgjedhore. Jemi në kushtet kur ky diskutim, në vazhdim të diskutimeve të bëra, konsultat të bëra të mëparshme, janë diku 4 deri në 5 tavolina të mëparshme të zhvilluara, kur kemi një material në dorë, kemi një draft në dorë të hartuar nga ekspertët, e thirrur nga Komisionin Parlamentar për Reformën Zgjedhore, dhe ajo që është shumë e rëndësishme të bëhet, unë këtu këm gula, në fjalën time, në këtë aktivitet, është të diskutojmë për zgjidhjet që propozojnë ekspertët dhe të bjem dhe akord për ato zgjidhje që si pas të gjithve, me konsensus të gjithve, duhet jenë më të mira të referuar situatave konkrete dhe asaj çka kërkojmë të bëjmë ne. Referuar asaj çka kemi bërë keq deri sot, çfarë probleme na kanë sjell financimet dhe parat e pista në proceset zgjedhore, si janë audituar dhe sa kemi patur mundësi të kuptojmë se nga rjedhin dhe nga vinë këto para, dhe mbështetur këto të mirë rregullojmë pasaj legjislacionin për të mundësuar ngushtimin sa më shumë që tjetë mundur të hapësirave të cilat kanë prodhuar efektet të tila negative në proceset zgjedhore. Zoti Kume, a është një mundësi, një formullë ndoshta që mund të pranohet, ose në këndë vëshnimin të uajsip, në gjykoni propozimin e partisë në demokratike, si pas të cilat e gjithë financimi partive politike në fushat zgjedhore të kryet 100% nga bugjeti i shtetit, ndërkoj që ka kërkuar edhe kriminalizimin e çdo lloj financimi që vinë nga jashtë bugjetit i shtetit. A është një mundësi kjo? Atëherë, kjo është një çështje që për mendimin tim ja vlen të diskutohet dhe të kërkohet pozicionimi dhe vendimarrja e të gjithë palëve. Si e tillë kjo çështje edhe në këtë tavolinë u shtrua. Mirë, pati pyetje nga kolegët pjesëmarrës në këtë tavolinë për ekspertët e ardhur, për ekspertët e huaj, se cili është opinioni i tyre lidhur me burimet e financimit, a duhet të financohen vetëm nga buri, nga buxheti i shtetit apo jo, dhe të paktën përgjigjja e një prej ekspertëve ishte: në qoftë se vendoset që burimi i financimit të jetë vetëm shteti, kjo mundet të ngarkoj goxha buxhetin e shtetit, një dhe e dyta kjo nuk parandalon, por ndofta mund të nxisi veprimet e partive për të përdorur para nga burimet të tjera, pra jo më nga burimet e shtetit, dhe për pasoj ne të ndodhemi për para situatave kur transparenca që në ligj të pamundsohet si e tillë, përsa kohë që ligji do të afiksoj të vetëm këj burim, pra transparenca për atë që ka mund të meren nga partit politike, në kundështim me ligjin, tjetë e pa mundur që, ose të ketë pak mundësi që të auditohet dhe të monitorohet si e tijë. Me gjithë atë, mbetet, për mendimin tim, mbetet një ndër çështjet që ja vlen të diskutohet, por që zgjidhja, dhe unë këmgurë këtu, duhet jetë vetëm në qoftëse. Të gjitha palët garojnë në një proces zgjedhor, pra gjitha partitë politike bien dakord për të. Në të kundërtën, problemi që mund të na rrjedhë pas saj me një vendimarrje ndryshe nga kjo që unë sapo thash, do të jetë me efekte shumë më tepër negative se sa rregullimi jo i mirë ose më pak i mirë i dispozitave ligjore. Pra zoti Kume, të kuptojmë dhe në mungesë të formula magjike si pas jush është vetëm bashkëpunimi, gjetje një mërusi të përbashkët mes forcave politike, sepse sa po kuptojmë formula magjike tjetër për financime partive politike për pasur të shka Kristal Luka? Jemi në procesin e hartimit të legislacionit zgjedhor, o të regullime që duen bërë në legislacionit zgjedhor. Dhe ajo që unë këmgullë është
rregullime duhet të bëhen me dakordsinë e të gjithë palëve. Dhe këtu palë kanë parasysh jo vetëm partitë politike, por edhe gjithë pjesën e shoqërisë ton, pra shoqërinë jo politike, që do të thotë që vetëm në qoftë se realizohet një proces i tillë dhe një produkt i ardhur nga një proces i tillë, vetëm atëherë për mendimin tim plotësohet kushti i nevojshëm dhe këmbgultë kushti i nevojshëm për të mos patur fenomene si ato të mparshmet me të cilat jemi përplasur në proceset zgjedhore. Por jo i mjaftueshëm, sepse ne mund të bëjmë ligje sado të mira, që mund të përshëndeten në të gjithë, mund të pranohen nga të gjithë, por vullneti për të zbatuar të mungojë dhe përpasoj rezultatit mos jetë ai që pritet të realizohet nëpërmjet ndryshimeve të bëra. Zoti Kumë, edhe një pyetje të fundit. Është ka filluar të diskutohet në Komisionin e Posaçëm Parlamentar të Reformës Zgjedhore depolitizimi i gjithë hierarkisë së administrimit të zgjedhjeve, duke filluar nga Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, nga Komisioni i Nivelëve 2-ta, 3-ta dhe të grupeve të numërimit të votave. Një mendim tuaj, a mund të arrihet ky depolitizim në terrenin dhe në kushtet e Shqipërisë? Së pari, edhe për këtë gjë, si për çdo gjë tjetër që duhet ndryshuar në kodin zgjedhor, duhet dakordësia të gjithë palëve. Formula pastaja e zgjidhjes sa asaj që do të bien dakord palët, për mendimin tim nuk është e vështirë për të gjetur. Dim sot kemi informacion se grupi ekspertëve që punojnë në pranë Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore ka hartuar një draft, ose të paktën ka përcaktuar linjat kryesore sipas të cilave në mendimin e tyre duhet të bëhet reformatimi i administratës zgjedhore. Është një dokument mbi të cilin mund të ngrihet dhe të realizohet diskutimi. Dhe për pasoj, ajo që ka mund të realizohet, për mendimin tim, në zbatim të kërkesave të dhëna në rekomandimet të OSBE Audit, është e mundshme, por edhe njëherë, nuk duhet ta lidhim mundësin apo jo për të ndryshuar parimin e mënyrës se si ndërtohet administrata zgjedhore me përfaqësim dhe me propozim të partive politike apo jo, me faktin se ky ndryshim do të na sjellë apo nuk do të na sjellë efektet e pritshme në kushtet e Shqipërisë, por duhet të diskutojmë a jemi dakord apo jo që ta bëjmë të ndryshim, dhe në qoftë se e bëjmë të ndryshim, në qoftë se e bëjmë, pasaj për mendimin tim nuk është më situata ajo që mund ta komandoj, po vullneti për ta zbatuar pasaj. Só de comer o